Në fund të dhjetorit ishin 300 dhe me të liberalizuar vizat u shtuan edhe 300 të tjerë. Regjistri i pushimeve pa pages në përshkollat e Kosovës sa po shkon e pushtohet. Shkak për këtë është liberalizimi vizave. Ky trend deri më tash numron 600 mosimdhënës të cilët kanë kërkuar pushim pa pages nga e prorët e tyre dhe kanë lënë vendin e tyre të punës bashkë me vendingjen duke unisur drejt rrugëve të Evropës. Kështu ka alarmuar Sindikata Bashkuar Arsimit dhe Shkencës për punëtorët e arsimit, të cilët si pas tyre liberalizimi shtyu ta lënë Kosovën për të ikur jashtë. Ndonë se politikat e zonës Schengen lejojnë Kosovaret që të qëndrojnë atje deri në mësë shumë ti 3 muaj. Mosimdhënësve si pas ligjit të Kosovës ju lejojnë që këtë pushim pa pagesë ta zgjasin deri në një vetë. Këto shifra, si pas kryetarit të kësaj sindikate Rahman Jasharaj, nuk janë zyrtare, megjithatë ka thënë se janë të dhëna që drejtorët komunal të arsimit ua kanë dhënë zbashkut. Jasharaj ka parë tendenca nga drejtorit komunale që të fshihin largimin e mësimdhënësve nga Ministria Arsimit dhe kjo si pas ti bëhet që shkollës mos t'i dëmtohet reputacioni. Inshallah më zot, këto shifra tona nuk janë të sakta. Inshallah më zot, nuk janë as 10. Por nga shënime tona, anash, dhe mos harroj dhe kjoja dhe moshti diçka, ata njerëz nuk e tregojnë në kërkesën e tyre arsyen për të shkuar jashtë, se nuk e marrin dot pushimin. Ata e thonë do një arsye tjetër, por nëse e marrin pushimin, ata do të provojnë të shkojnë jashtë, mos po e gjejnë vetën atje, dhe unë po e thëmë, më mirë të ulemi tash dhe të thëmë, nuk është 300, është 100, është 600, dhe çka duhet bërë. Se, kur na bëhet ky numër, akuma më i madh, e themi, e tash, e çka tash, është vonë, atëherë çka tash, do të mbetemi pa mësuesa. Duket se liberalizimi vizave ka qenë zgjidhja vetme e mbetur për mësimdhënësit që të protestojnë kundër paknacive të akumuluara ndër vite. Ajo që ja ka dhënë vulën zhgënjimit të tyre ka qenë rritja e pagës prej vetëm 28 euro dhe asnjë cent më shumë, vendim ky që u mor muaj më parë nga qeveria e Kosovës. E këtë zbashku e cilëson ironike. Shkumësi e shpuza, thot Jasharaj, vazhdon të mbetet forma e vetme për t'i mësuar nxënësit ndonse me avancimin e teknologjisë. Ai vlerëson se në vend të tyre do të duhej që mësimdhënësit të përdorin laptope e projektor. Dëshpërimi është për ligjin e pagave, dëshpërimi është për koeficientin që u ngrit mënyrë ironike, por një dëshpërim tjetër është edhe kushtet tepër të këshijat e punës në përshkollat tona, nga se jemi në shekullin 21, kërkesat janë shumë fishuar për punëtorët e arsimit, ndërsa ata ende e bëjnë luftën për dije në shekullin 21 me shkumës dhe shpuz, pa laptop, pa projektor. Dhe kjo ku, për të qenë në garë me kolegët tanë në shtetet tjera, kërkon që shteti ti digitalizoj shkollat. I gjendur përballë kësaj situate, kryetari i zbashkut alarmon mashtin që sa më shpejt të angazhohet në një zgjidhje të këtij kaosi. Në të kundërtën, zbashku vlerëson se vendi do të mbetë pa mësues. Dashur mashti, të ketë takim me dekeat, dhe nëse kjo shifër e urojt mos jetë e tillë, ne do t'i gëzoheshim. Uroj që dalim të pasakt një zbashku, por duke thënë, jo këtu janë veç 2, e atje janë veç 3, nesër pas nesër, edhe zakonisht qeveria, pra edhe kjo, e ka zakon që alarm e të angazhohet me plot forcat kur punët kryhen. Kur bëhet e keqja dhe kur hetohet një rënje shumë e madhe e numrit të mësuesve, atër mashti do të marrë mbledhje, por atër do të jetë e kotë. Dhe mashti dhe dekeat nuk duhet të harrojnë diçka. Mbase ekspert nga fusha tjera mund të marrin nga bota. Punëtorë thjesht mund të marrim ka vendet që janë më pak të zhvilluara, por mësuesin për fëmijët shqiptarë nuk e marrim dot dikun tjetër.